Organizata Botërore e Shëndetësisë ka miratuar vaksinën e malaries, e para kundër kësaj smundjeje që vret më shumë se 400.000 njerëz në vit. Është një moment historik. Vaksina e shumë pritur për fëmijët është një përparim revolucionar në shkencë, mjekësi dhe luftën kundër malaries. Përdorimi i kësaj vaksine në kombinim me mjetet ekzistuese për parandalimin e malaries mund të shpëtojë 10 mijëra jetë çdo vit. Vendimi erdhi pas rishikimit të një programi pilot që nisi në vitin 2019 në Ghana, Kenya dhe Malawi, ku u dhanë më shumë se 2 milion doza të vaksinës. Të dhënat e Organizatës Botërore të Shëndetësisë tregojnë se çdo 2 minuta një fëmijë vdes nga malaria në botë. Simptomat që shkakton malaria përfshin ethe, dhimbje koke, dhimbje të muskujve, të dridhura dhe djersitje. Në Afrikë, ku malaria vret më shumë se 260 fëmijë në moshën 5 vjeç çdo vit, vaksina është sinonim i shpresës. Shifrat e Organizatës Botërore të Shëndetësisë tregojnë se më shumë se gjysma e vdekjeve nga malaria në të gjithë botën ndodhin në 6 vende afrikane nën-sahariane dhe pothuajse 1/4 ndodhin vetëm në Nigeri.